Kryeministri Rama thot se vendi sot ka një drejtësi të pavarur nga pushteti që nuk mund ta përdor më atë si pushk për qëllime politike. Rama thot se lufta kundër korrupsionit dhe turizmi janë arsyet që e shtyn të kërkoj mandatin e katërt. Agjencia ndërkombëtare e vlerësimit Moody's ka përmirësuar në pozitive perspektivën ekonomike të Shqipërisë. Ajo parashikon që borxhi publik të zbres në 56.3% në vitin 2024, ndërsa ekonomia e vendit të rritet me 3.5%. Një raport i Bankës Botërore vëren se Durrësi do të jetë qyteti që do të ketë rritjen më të madhe të temperaturave në rajon në vitin 2040. Në raport thuhet se më të prekur do të jenë në qendrat e mëdha urbane. ...57-vjeçarja Bahrie Gjuni dorëzoi në polici nipin e saj 3-vjeçar që e mbante të fshehur prej një jave. Pasi u vu në pranga, gjyqja deklaroi në polici se e kishte fshehur të miturin në Has, Kukës dhe Tiranë, pasi donte ta rriste vetë. Autoritetet serbe shkarkojnë nga detyra kryetarin shqiptar të komunës së Preshevës. Shqiprim Arifi thotë se shkarkimi erdhi pas vendimit të gjykatës që e dënoi atë për ngritjen e flamurit shqiptar në ditën e pavarësisë. Dhoma e ulët në Kongresin Amerikan votoi me shumicë votash paketën e ndihmës për 61 miliard dollarësh për Ukrainën. Votimi nxori edhe një herë në pa përçarjen e republikanëve, një pjesë të cilëve bashkuan votat me demokratët. Alisi është fituesi i X-Factor Albania, spektaklit që uli si pari në këtij edicioni mbrëmjen e të premtes. Nata finale e programit preferuar të gjitha familjeve shqiptare dhuroi spektakël dhe emocione të forta në ekranin e televizionit Klan. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, ky është edicioni i fundit informativ, do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të ditës së sotme. Kryeministri Edi Rama thotë se vendi sot ka një drejtësi të pavarur nga pushteti dhe nuk mund të përdoret më si pushk për qëllime politike. Rama ka deklaruar se lufta kundër korrupsionit dhe turizmi janë arsyet për të cilat ai kërkon një mandat të katërt qeverisës. Dikur e ironizonte në diskurin e tij politik, ndërsa këtë të shtunë zgjodhi ta ketë përballë, jo vetëm për t'i kërkuar ndjes, por edhe për t'i përgjigjur pyetjeve të ish-deputetit të Partisë Demokratike, Mark Marku. Tani, të detyrohem një ndjes për një arsye që nuk më bën krenar sot. I ulur përballë ti jo vetëm si opozitar, por edhe në pozicionin e analistit, Mark Marku i kërkoi të di arsyen e mandatit të katërt për të qeverisur. Drejtësia e pavarur që për Edi Ramën nuk funksionon më si pushk politike, është edhe misioni që tha se duhet të përmbush. Ne i kemi dhënë një gjë shumë të madhe këtij vendi, që nuk e ka pasur më përpara, që të ketë një drejtësi të pavarur nga pushteti politik. Të kemi pas ministrat pushkatuar më para, po kanë qenë vullnet politik dhe drejtësia ka qenë pushka për t'i vra. E në betejë me korrupsionin, Barrën preferon të mos ia lërë vetëm drejtësisë. Nuk është thjesht drejtësia që lufton korrupsionin, po duhet i shteti të ngrihet në një nivel ku hapësirat për korrupsion ngushtohen nga sistemi i funksionimit dhe nga mënyra si mekanizmat funksionojnë. Dhe për të luftuar këtë fenomen, angazhohet për thellim të reformës së prokurimeve publike. Sot e gjithë ne kemi probleme me prokurimet, por nëse marrim shofim të dhënat e prokurimeve, ka ndryshuar gjithë legislacioni i prokurimeve, gjë që ne na e kanë vënë në pa edhe raport e progresit bashkimit evropian, madje në raportin e progresit dhe në të dhënat e pavarur atyre, ne jemi me pikët më të larta në rajon në aspektin e konformitetit të gjithë sistemit prokurimi publike, por kjo është një anë, kjo është çfarë shkruhet në letër. Të shohim më mirë edhe mënyrën si ndërtojmë narrativën. Drejtësia dhe lufta ndaj korrupsionit nuk janë të vetmet arsye që e bëjnë të këmbgul për një mandat të katërt të qeverisës. Plotësimi aty mozaikut që kemi nisur me imazhin e Shqipërisë, me turizmin, me ngritjen e nivelit të gjithë industrisë turizmit. Por takimi Ramës me Mark Marku nuk kaloi pa interesin e kryeministrit, edhe për angazhimin e hershëm të pedagogut të gazetarisë në politikën aktive të Partisë Demokratike, i deci dhe përplasjet e këtij të fundit me drejtuesit ndër vite të Selizë Blu.
Rithemelimin e Partisë Demokratike kam kërkuar PD ishin në pushtet në 2011 dhe publikisht. Atëherë thonim çfarë kërkon ky, ne jemi në pushtet, ne jemi rehat, ne jemi mirë në pjesë e bisedës mes Markut e Ramës ishin edhe sulmet e kryeministrit ndaj medias dhe delegjitimimi si kazan për të cilat krehoi qeverisë, sasi ishte përpjekur të korrigjohej. Si janë njerëz. Tre persona ranë në prangat e policisë të akuzuar se hodhën molotov dhe sulmuan forcat e rendit në protestën e një dite më parë përpara Bashkisë së Tiranës. Katër persona ndërkaq u proceduan penalisht në gjendje të lirë, ndërsa tetë të tjerë u shpallën në kërkim. Tre persona janë arrestuar nga policia pasi gjatë protestës së zhvilluar të premten para Bashkisë së Tiranës, hodhën lëndë pirotehnike dhe goditën efektive të policisë. Protestuesit e prangosur sipas uniformave blu janë drejtuar nga përfaqësuesit e opozitës, mes të cilëve flamur Noka, Klevis Balliu dhe Teddy Blushi. Dy nga këta të fundit janë vënë në hetim nga policia së bashku me dy persona të tjerë, me dyshimin se kanë nxitur turmën e protestuesve drejt akteve të dhunshme. Tet protestues të tjerë janë shpallur në kërkim pasi nga analizimi i veprimeve të tyre dhe pamjeve filmike kanë rezultuar se kanë përdorur mjete pirotehnike apo janë konfrontuar me punojësit e policisë. Protesta e një dite më parë pat disa momente tensioni, pasi disa përpjesëmarrësve tentuan të çanin kordonin e policisë për të hyrë brenda në godinë. Veprimet e tyre u dënuan edhe nga përfaqësuesit ndërkombëtar. Ambasadat e SBA, BE, Britanisë së Madhe, Italisë dhe OSBE-s e konsideruan sjelljen e protestuesve si të pajustifikueshme. Agjencia ndërkombëtare e vlerësimit Moody's ka përmirësuar me rritje perspektivën ekonomike të Shqipërisë. Ajo parashikon që borxhi publik të zbresë në 56.3% gjatë 2024, ndërsa ekonomia e vendit të rritet me 3%. Agjencia ndërkombëtare e vlerësimit kreditit Moody's ka përmirësuar perspektivën e Shqipërisë nga e qëndrueshme që ishte më parë në pozitive. Kjo pasqyron mundësinë e një skenari më të mirë fiskal sesa pritej, i cili mund të rezultojë në një përmirësim të qëndrueshëm të forcës fiskale të Shqipërisë. Moody's vlerëson se raporti i borxhit publik ndaj prodhimit brendshëm bruto u kthye në një trajektor të qëndrueshme rëndëse në vitin 2022, duke parashikuar që ai të zbresë në 56.3% në vitin 2024, nga 59.2% që ishte një vit më parë. Moody's parashikon në raportin e saj se flukset e qëndrueshme të investimeve tuaja direkte në turizëm dhe energji, përmirësimet në produktivitet si dhe rritja e pjesëmarrjes në forcat e punës, mbështesin një perspektivë pozitive për ekonominë afatmesme. Agjencia parashikon një rritje reale të prodhimit të brendshëm bruto në 3.5% në vitin 2024. Sipas vlerësimeve, sistemi bankar mbetet i fortë dhe me likuiditet të lartë. Në njoftimin e publikuar, Moody's citon se profili besueshmërisë së Shqipërisë do të rritet gjithashtu nga zbatimi gradual i reformave të mëtejshme që lidhen me procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Një muaj më parë ishte agjencia Standard & Poor's që rriti për herë të parë vlerësimin për Shqipërinë, duke theksuar përmirësimin e pozicionit fiskal dhe raportit të jashtëm të vendit. Vetëm dy vende në Europë mbështeten 100% tek energjia e rinovueshme dhe sipas Euronews ato janë Shqipëria dhe Islanda. Në analizën e kryer vlerësohet se përveç prodhimit të energjisë nga uji dhe era në një rritje të ndjeshme, po merr edhe energjia e prodhuar nëpërmjet fotovoltaikëve nga dielli. Shqipëria dhe Islanda janë vendet e vetme në Europë që furnizojnë 100% nga energjia e rinovueshme që prodhohet nga uji, era, dielli apo burimet gjeotermale. Një analizë e Euronews theksohet se përveç dy vendeve europiane janë dhe 5 të tjera në botë që mbështeten në këtë drejtim dhe se viti i kaluar ishte më i miri regjistruar për prodhimin e energjisë nga era. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë pret të marrë 36 megavatë energji të gjeneruar nga parqet eolike në 2025-ën, pasi deri më tani janë licencuar 13 operator. Ekspertët i thanë Euronews se edhe pse për momentin vendin kryesore zë energjia përdorur nga uji dhe era, edhe ajo diellore do të marrë një vend kryesor në të ardhmen e afërt. Në këtë drejtim Shqipëria ka ndërmarrë një sër nismash si për parqet fotovoltaike, ashtu edhe për mbështetjen e bizneseve apo familjarëve për vendosjen e paneleve. Të dhënat zyrtare flasin për 8.8 terawatt energji të prodhuar në 2023-shin me 23.7% më shumë se një vit më parë. Në 2023-shin ishte Kina që kryesoi për instalimin e energjisë së erës në det dhe tokë, e ndjekur nga Shtetet e Bashkuara, Brazili dhe Gjermania. Një rritje të fortë pati edhe Holanda. 40 vendet të tjera kanë gjysmën e energjisë rinovueshme. E gjithë zona e Palasës dhe Dhërmiut këtë verë do të ketë ujë më të pastër. Kjo pasi rreth 190 subjekte që veprojnë në vijën bregdetare kanë nisur instalimin e impianteve të trajtimit të ujrave larës.
190 subjekte në plazhin e Dërmiut kanë nisur instalimin e impianteve të trajtimit të ujrave larës në zbatim të aktit normativ për trajtimin e ujrave të ndotur. Ky proces po ndiqet nga task force-a e Agjencisë Kombëtare të Ujësjelljes Kanalizimeve dhe Mbetjeve të Ngurta. Për të parë nga afër aksionin e inspektorëve në Dërmi, këtë të shtunë ishte edhe zëvendës kryeministrja Belinda Balluku. Grupet tona të task force-s kryejnë kontrollin duke marrë në kontakt në radhë të parë me subjektin, duke marrë të dhënat në lidhje me kapacitetet të cilët akomoduese që kanë ose të njësive të shërbimit. Kemi arritur në rezultatin që me të vërtetë janë angazhuar, e kanë kuptuar që në gjithë kjo aksion ka të bëjë pikërisht edhe me vlerësimin dhe me rritjen e krediteve për bizneset e tyre, kështu që na janë përgjigjur në mënyrën më të Gjatë inspektimit, Balluku tha se ky proces ka në fokus bregdetin dhe kërkoi që ekipet e inspektorëve të mos krijojnë asnjë pengesë për asnjë subjekt. Task force-a ashtu si të grupet e tjera të cilat kanë bënë me çështjet e ujësjelljes kanalizimeve, duhet shkojnë atje për të kontrolluar, po pa i shqetësuar subjektet. Referuar të dhënave të vitit 2022, Shqipëria regjistroi 67.5% të ujrave larës me cilësi shkëlqyeshëm. Ndërkohë që synimi është që përmes këtij procesi të arrijnë 95% të ujrave larës me cilësi shkëlqyeshëm. Një raport i Bankës Botërore vëren se Durrësi pritet të ketë temperaturat më të larta, pra rritjen më të madhe të temperaturave deri në vitin 2040. Në raport thuhet se më të prekura do të jenë qendrat e mëdha urbane. Deri në vitin 2040, Durrësi do të jetë qyteti me rritjen më të madhe të valës së të nxehtit në vendet e Ballkanit Perëndimor. Është ky parashikimi i Bankës Botërore në raportin e rregullt ekonomik, sipas të cilit në 6 vendet e Ballkanit Perëndimor temperatura parashikohet të rritet deri në 7.5 gradë Celsius, krahasuar me nivelet paraindustriale. Në Shqipëri, pas Durrësit, Shkodra, Tirana dhe Vlora janë qytetet që pritet të përjetojnë më së shumti valet e të nxehtit. Nëse i referohemi para viteve 90, vendi ynë mund të prekej nga një valë të nxehtit, e cila qëndronte për 3 deri në 5 ditë. Tashmë ndodh që ne i kemi prezente jo vetëm në stinën e verës, gjatë korrikut dhe gushtit, por ndodh që ti kemi prezente që në muajin shkurt. Valet më të mëdha të nxehtit do të përjetojnë në qytetet e mëdha. Instituti i Gjeoshkencave e lidh këtë me urbanizimin. Ajo që ka i bën vulnerabël qytetet tona, sigurisht që është edhe faktori urban. Por këtë arsye kërkohet një planifikim urban dhe transport më pro natyrës. Do duhet që të shtojmë hapësirat e gjelbërta urbane. Do duhet që të përdorim materiale të cilat janë më miqësore me mjedisin. Në nivel rajonal, pas Durrësit, Podgorica është qyteti i dytë që do të ketë rritjen më të lartë të indeksit të madhësisë së valës së nxehtësisë deri në vitin 2040. Këto valë të nxehtit, sipas Bankës Botërore, ndikojnë në shëndetin, mirëqenien socioekonomike, si dhe në produktivitetin e punës në të gjithë sektorët, sidomos në bujqësi dhe ndërtim. Pesë 57-vjeçarja Barie Gjuni dorëzoi në polici nipin e saj 3-vjeçar që e mbante të fshehur prej një jave. Pas që u vë në pranga, ajo deklaroi në polici se e kishte fshehur të miturin në Has, Kukës dhe në Tiranë, pasi kërkonte që të arriste vetë. 3-vjeçari i zhdukur prej një jave është rikthyer në krahët e nënës së tij. Ai është dorëzuar në policinë e Durrësit nga gjyshja e tij Barie Gjuni, e cila e mbajti atë për rreth një javë. Edhe Gjuni është shumë mirë, është durë sigurta. Ku e mbajtën, atë thanë? Nuk e di, nuk duhet që të fali më shumë. Pas dorëzimit të 3-vjeçarit në polici, këta të fundit kanë vënë në pranga 57-vjeçaren për akuzën e marrjes pa të drejtë të fëmijës, ndërsa vijnë kërkimet për vëllain e saj. Lidhur me shkaqet që e shtyn atë për të ndërmarrë këtë veprim, Barie Gjuni është shprehur se ka dashur të arrisë vetë fëmijën, sa kaq ajo ka shtuar se gjatë këtyre ditëve fëmijën e ka fshehur në Kukës dhe Has tek disa të njohur të familjes, si dhe në disa hotele në Tiranë. Vendosa ta dorëzoi nipin për shkak të ndjekjes së policisë, por edhe se një vllai mu arrestua, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim. Ata nuk kanë gisht në këtë çështje. Gjithashtu i mbir që ndodhet në Belgjikë, nguli ta ktheja djalin tek nëna e tij dhe e solla. Barie Gjuni ishte shpallur në kërkim së bashku me vëllain e saj pas dyshimeve se ajo kishte marrë nipin për ta larguar nga nëna e tij, e cila referoi rastin në polici. Më herët për zbardhjen e kësaj ngjarje, uniformat blu kanë arrestuar gjyshin e të miturit Recep Gjunin dhe kunatin e tij Erben Selaj, të cilët u lanë në burg nga gjykata. Policia tha se ka ushtruar kontrole të shumta në Durrës, Has, Kukës dhe Tiranë, të cilat ishin pa rezultat, pasi asnjë prej të dyshuarve nuk tregonte vendodhjen e të miturit. Uniformat blu thonë gjithashtu se përveç kontrolleve,
kanë kryer dhe negociata me familjarët për gjetjen e dërmiturit. Ky i fundit u deklarua i zhdukur në 13 prill nga nëna e tij, 26 vjeçare, e cila prej më shumë se një viti kishte humbur bashkëshortin në një aksident rrugor. Shqipëri Marifi është shkarkuar nga detyra e kryetarit të komunës Preshevës. Ka qenë vetë Arifi ai që ka konfirmuar këtë vendim të autoriteteve serbe në një postim në rrjetet sociale dhe për cilin bën përgjegjës presidentin Aleksandar Vučić. Ai bën të ditur se vendimi erdhi më njëherë pasi gjykata në Vranjë të Serbisë dënoi atë me një gjop prej 470 eurosh për vendosjen e flamurit të Shqipërisë në zyrat e partisë në Bujanovac më 27 nëntor 2022. Me këto veprime raciste antishqiptare që janë trashëgimi e politikave të regjimit të Miloševićit, Serbia e sot me e Vučićit dëshmon se shqiptarët nuk i konsideron si qenie njerëzore dhe kurse si qytetar të barabartë në Serbi, shkroi Arifi. Në vend të tij, Arifi thotë se është krijuar një organ i përkohshëm deri në zgjedhjet e ardhshme dhe në kryet të Preshevës është vendosur Ragmi Mustafa. Dhoma e ulët e Kongresit Amerikan votoi me shumicë votash paketën e ndihmës prej 61 miliard dollarësh për Ukrainën. Votimi nxori edhe një herë në pa përçarjen e republikanëve, një pjesë e të cilëve bashkuan votat me demokratët. Pas disa javësh vonesë, dhoma e përfaqësuesve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës i hapi dritën jeshile paketës së ndihmës financiare për mbi 60 miliard dollar për Ukrainën. Për paketën votuan pro 311 ligjvënës amerikan, nga të cilët 101 ishin republikanë që bashkuan votat me demokratët. Votimi konfirmoi edhe një herë përçarjen e madhe që ekziston mes republikanëve pasi 112 prej tyre, që i përkasin linjës së ashpër, ashtu siç kishin paralajmëruar, votuan kundër. Kjo u sjell telashe për kryetarin republikan të dhomës së përfaqësuesve Mike Johnson, i cili u bashkua me demokratët për të kapërcyer pengesat procedurale dhe për ta sjell paketën e ndihmës në votim në këtë sesion të rallë të së shtunës. Ndërsa republikanët debatonin me njëri tjetrin, një numër i madh kongresmenësh demokrat e shoqëruan votimin duke valvitur flamujt të Ukrainës. Menjëherë pas votimit reagoi shtëpia e bardhë, e cila i bëri thirrje edhe Senatit që ta miratojë sa më shpejt paketën në mënyrë që ndihmat për Ukrainën të mos vonojnë. Miratimin në dhomën e përfaqësuesve përshëndeti edhe presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, i cili në një postim në rrjetin X shprehu një falënderim të veçantë për kreun e republikanëve Mike Johnson për vendimin që sipas tij i mban Shtetet e Bashkuara të Amerikës në rrugën e duhur të historisë. Dhoma e përfaqësuesve votoi gjithashtu edhe pjesën e ndihmës për Izraelin dhe Tajvanin. Nëse Gjermania nuk kalon në fazën e grupeve në Europian, rinovimi i kontratës së Nagelsmannit nuk ka vlerë. Mediat gjermane kanë zbuluar kushtin e vendosur në kontratën e trajnerit të firmosur vetëm një ditë më parë. Julian Nagelsmann rinovoi me Gjermaninë deri në botërorin e 2026-s, por në kontratën e tij ka një klauzol që ajo anulohet nëse përfaqësuesja nuk e kalon grupin në Euro 2024. Mediat gjermane zbulojnë këtë kusht dhe kjo ka të bëjë me paraqitjen në turnet e fundit ku në tre raste ka dështuar dy herë. Vendimin për rinovimin e vendosi në diskutim edhe ish futbollisti gjerman Bastian Schweinsteiger, i cili e quajti të shpejtuar, duke uruar njëkohësisht që eliminimi mos ndodhte. Në 6 ndeshje në krye të përfaqësueses, të gjitha miqësore, Nagelsmann numëron 3 fitore, 1 barazim dhe 2 humbje. Mbajtja e Nagelsmann kërkohej me ngulm nga drejtuesit e federatës pasi trajneri ishte një kandidat i fortë për të shkuar tek Bayern i Munichut. Gjermania do të nisë Europianin më 14 qershor me Skocinë, ndërsa në grup ka edhe Zvicrën dhe Hungarinë. Të gjitha ndeshjet e Euro 2024 do të ndiqni ekskluzivisht në televizionin Klan. Alisi është fituesi i X Factor Albania, spektaklit që uli si pari në këti edicioni mbrëmjen e të premtes. Nata finale e programit të preferuar të gjitha familjeve shqiptare dhuroj spektakl dhe emocionet forta në ekranin e televizionit Klan. Fitues i X Factor 5 është Alisi! X Factor Albania mbrëmjë si pari me një finale spektakolare. Alisi me mentore Arilena Ara u shpall fitues duke marr votat dhe zemrat e publikut.
Spektakli i preferuar i gjithë shqiptarëve solli një natë magjike në ekranin e televizionit Klan, ku përpos garës momentet e show-t, të kuruar mjeshtërisht nga Vera Grabocka sollën atmosferën e eventeve botërore. Finalistët Jet, Kleanca dhe Alice interpretuan për herë të parë me mentorët e tyre me duete mbeslënëse. Votimi i parë i publikut përzgjodhi Alice dhe Jet, ndërsa Kleanca me slotë zhgëzimi i lagarën. Alice dhe Jet u përballën me njëri tjetrin, ku sfiduan me këngën e tyre më të mirë gjatë X Factor. Alketa Vesiu sikur më parë pati momentin e saj të show-t, ku rikrijoi këngën e saj Pos më fut se ti. Ndërkaq shfaqi një tjetër anë të saj si performer me hitet e J-Lo, Dance Again dhe Dance on the Floor. Spektakolar ishin të shumë në këtë natë. Alban Skëndera i prezentoi për herë të parë në një skenë hitin e tij të ri pranë Vera. Momenti kulmor ishte monologu nga Adi Krasta, i cili i dedikoi 10 urdhëresa me vlerë prezantimit. Flasësh me Adi Krastën për sensin e masës. Më e vështira urdhëreset folurës në televizion. Më e vështira për të mbritur e për të afruar sensi i masës dhe autokontrol. Për para kurorëzimit të fituesit, të gjithë konkurentët e X Factor u mblodhën së bashku në një performancë të përbashkët duke sjellë momentet më të bukura muzikore gjatë X Factor. X-Factor Albania në drejtimin e Vera Grabockës dhe Alketa Visiut finalizoi kështu ëndrrën disa mujore të talentuarve në muzikë. Now let me welcome everybody to the wild, wild west. I stay that's untouchable like Kelly and Nest. Produksioni i radhës është në kurthin e Peter Pan që nis të premten e ardhshme në 26 prill. Ishte ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion lajmesh. Bashkëmiru pafshim.